Për shëndetje e shikus të mediumit fëll drejt, jemi këtu me emisionin e radhës më me Arditin, ku i këtuar i satëm është Hoxha Ardian Cediu, me të cilin do të flasim tema aktuale, si dhe tema rrët problematikave të ndryshme në të cilin halsin si o gjallarët ashtë dhe besimtarët në komunitetin ton Kosovar. Hoxë, falimderit shumë që e përgjëgjës ftesës pozitivisht. Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim, falim derit, për ftesën, mjësë e u gjitha. Hoxë, në rinin tuaj, kur fillut me praktikimin e sleo, e sleo dhe si e, ju lindi ideja dhe si motivuat që të bëhë një e hoqë? Fatë mirësishtu në rjedhe për një familje fetare, edhe pse s'ka pas uh, në familjen tonë, unë, mirë po e kemi trashiguar në njërë mëtë mirë të mundshme islamin dhe vlerat e islamit, dhe ne kemi fillu të, të praktikojmë islamin që kam qenë thmi dhe me thonë në, në shkollën fillore, sepse këtë kam trashëguar edhe prej pej pej nanës, babës, prindve në pozësi të gjyshëve, sjërsjë radh, pra rrjedh për një familje fetare, që i kam mishëruar të vlera në mënyrë më të mirë të mundsh në aspektin edhe fetar, edhe komtar edhe familjar. Pra Islami për mua është diçka që ka gjithu merr, veç e kemi trashëguar këtë çështje. Huaz folët shumë për sfidat e besimtorëve muslimanë në komunitetin ton, po nuk folët shumë për sfidat e hojallorëve cili është roli i xhallorëve edhe të cilat kanë detyrat e tyre ty në, në komunitetin tonë edhe me çka ballafaqohen ata çfarë sfida kanë në kurat moderne të cilat jetojnë. Po dyshim se e, roli i xhallorëve është është, është rol krucial në informimin e sakt të shoqërisë në lidhje me Islamin, pikpamjet e Islamit, parimet e Islamit e shumë radhë. Dhe mund të them se është një një në profesion koxha iran për faktin se ballafaqohesh me natyra të ndryshme të problem, problematika të ndryshme dhe nëse bëjmë një krahasim mes mes të tashmës dhe të kaluarës, sikur se neve na porcelli fati një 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 fat edhe me ata që ishin para nesh. Për shembull, ju e dini se gjatë kohës së komunizmit, hoqëllar tonë në treva shqiptare kanë kanë pasur një jetë kocha të vështirë, një përsekutim të të paskrupullt, një një përndjekje e pamshirshme, natyrisht në aspektin ekonomik, në aspektin domethënë edhe të organizimit jetës kanë pasur vështirësi të ndryshme me cilat vështërsi ndoshta nuk është ballavaçuar askush më herët në në trevat tona. Pra misioni i Hoxhës është është mision fisnik, por në gjithat, por më gjithat e është e fisnik, është mision shumë i rëndë sepse përballet me problematika të natyrave të ndryshme. Por shemë në sot jetëm në kohën tonë më dhejnë, por kjo së do të thotë që hoxha nuk ka, nuk ka vështërsi, ose nuk ka balavacinime të ndryshme jetën e përteqme. Por faktin se këtë bajmë me, me shoqrin, dhe naturisht, kur këtë bajmë me shoqrin, me popullin, duhet ta duhet ta planifikosh sepse duhet ta dish sepse mund ndodhen gjëra të cilat ti fare s'i ke planifikuar dhe ato do të thonë janë pengesë për ty në jetën e përditshme. Duke ashtu këta dhimbjet e, e popullit me të cilat ballavëçuan varfëria, problem, probleme të ndryshme ekonomike, sociale, familjare, dhe gjitha këto të ballavëçuan, do të thonë me, thon, me misionin e Hoxhës dhe natyrisht pra është edhe një, është edhe ne ne në në borë edhe për në aspektin e organizimit. Etse që është një mision i rond, krahasun është me profesionit tjera, kje e kalen ato të, të profesionit, pro bohet mision. të e posë parasysh këtë pesh, a ke mendu në i herë, me ju me ndërprej, pa a je një në herë i pëndum që i ke hypsoj u dhe përshkak përgjëtësis më dhe? Të them të drejtën ne, kur kemi, kur kemi qenë të ri dhe kemi shku në medresej, kemi marrë rrugën për të qenë o gjëla hosh në të ardhmen, ne kemi dëgjuar dhe për i profesorve tonë, të me thonë që misioni hoqët nuk është misioni letë por do shta s'kemi pas afsi me kuptu se përshka po për bënë fjallë. Deri sa kemi ja me, me një, moment që e vrem dhe prekme në për ditë dhe me thonë se së është Iran, ronë, së është Iran ronë këtë mision. Jo, unë nuk, nuk kam mendu as njerë dhe s'kam qenë pishman as njerë që kam këtë mision, vetëm se e sho që ka vërtësit e mëdhaja, dhe natyrisht ne kemi nevojë edhe për mbështetje, domethënë morale, kemi nevojë për mbështetje domethënë uh, në kuptimin e organizimit të jetës dhe të, të hapim efektin për shkak shka të jemi në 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 këtë fushë është fjala. Pra është mision Iran dhe këtë dinë se çeli prej nesh dhe e kuptojnë të tjerë sepse ka të bëjë me mas. Masa është heterogjene. Për shembull me çan profesor në shkollë është punë lehtë për një arsye vetme sepse kit bëjmë me një gjenerat. Edhe kit bëjmë një plan programi i cili i cili do të shpjegohet në vazhdimsi, sikur sikur se vitin e kaluar tash edhe vitin e ardhshëm. Ndërsa me çan hoç do ti me me u ekspozu në publik, shpesh herë bjem u takusha më me mas heterogjene, të cilët dhe problemet nuk janë të njanshme, por janë do me thonë shumë multifunksionale, do me thonë, dhe prandaj e vjen e vjen e pikpytje edhe edhe do të thon qendrushmërinë e Hoxhës, identitetin e Hoxhës, dinitetin e Hoxhës për shembull, pra është sfit kohëran, por megjithatë ne me lenin e Zotit madhreshëm çka ka ndal atë para nesh dhe kanë mbajt stafetën edhe na me Allahu ta do ta punbindim në një më të mirë të mundshme kush në qështë një këtu, në a i te kalën në përgjëtësit, u, u aspektin që lypet shumë a shumë breti, pro lypet që në është ta me ndihmu materialisht, lypet që me ndërmjecu për e dikan, lypet për i që me i pajtu në do pro, problematika ose dhe i të gjau qenë konë edhe ma hajra që e, uh, hoqëllarët kanë qenë pjesë mars. So, më mundi me përbalu e, uh, këtë përgjëtësi që në është ta në mbyllë dhe aspektin fetarë. Shumë pytje me dhenë, do me thonë ne përveç, përveç misione që kemi me me ja me ofruar njerëzve shpjegimet e fesë në mënyrë më të mirë të mundshme dhe me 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 kriju një lidhshmëri mes fesë edhe edhe njeriu. Dhe më mësuon njeriu që kjo fe për shembë deportu në stresa në në nivele të të, të organizimit jetës. Por veç kësaj, ne kemi edhe detyra të cilat na ngarkon shoqëria. detyrat të cilat na ngarkon rrethana shoqërore. Detyra është rona saqë nganjëherë nganjëherë çuditësh se si është e mundur që në këtë shekull për shembull ne të miremi me probleme të tilla. Për shembull, nuk ka ditë që unë nuk nuk, nuk kam ndonjë rast për shembull tron. Qof në ndërmjetësim me konflikteve të ndryshme familjare, bashkëtorë, qof për shembull me probleme të smundjes dhe pamundësia pa për për të siguruar barna për shembull çoft me probleme të tjera të, domthonë, të natyrës njerëzore fjala, dhe ky domthonë këto probleme, probleme të cilat na adresojnë neve, thjesht e vështërsojnë punën tonë dhe ne dhe e bën që ne të të të, të limitin e profesionit tonë. Ne jemi lider moral, shpirtëror, domethënë ne nuk kemi mekanizma ekzekutues. Ne nuk kemi për shembull fondet me të cilat mund të të kanalizojmë drejt luftimit të varfrisë ose probleme bashkëtorë ose fëmijësh më radh. Por thjesht na e lumë një rol, një rol domethënë uh, moral, shpirtëror, dhe natyrisht mundohem me që me relaxu situatën, për, për faktin se ne kemi edhe organë në shtetit, dhe cilat mund të mirë me rase tila, mirë po, në këtë ras duhet i mi, o Gjolart, të falenderoj kolegtë mi hoxhallart dhe ata që bëjnë një punë të madhe sepse me të vërtet ne ja lejtojmë shumë shtetit. Jam, jam i bindur që as as gjykata e shtetit e cila e cila është një organizëm ë është një organ shumë i rëndësishëm i shtetit që thirret për çfarë punë. Që, që thirret për këtë punë, pun, ka mekanizma, ka pagë, do të ka ka buxhet shumë rrad, nuk ka raste më shumë që trajton, se sa trajtojmë ne xhallart në jetën e përditshme dhe me një farforme e luajmë një rol preventues, do më, e parandalojmë do të thonë deri te një konflikt i mundshëm për shkak të kontekst pas zgjidhje kështu për radhë. Pra, thjesht ky që ka misioni ynë dhe në ne dashmë apo dashmë nuk mund të shputemi prej prej popullit. Eh, Hoxh hojgj, përveç xhallorëve që i kanë sfidat e veta, me sfidat shumë të apopërbol në besimtarit të musliman në, në Kosovë, që është që shkollimit e shkullimit ku pëndalion vojzat me shami në shkolla, që punësimit ku shumë musliman, së do ata që nga dukja vrejen që janë besimtar praktikus, ju mbyllën shumë dyrë për shumë punë ndryshme që ata janë taft me i bo, edhe ti pos para sy shkëjt që tu ata po e shohin zi dhe migrimin. Ju vet keni qen shumë herë në perëndim, e keni po jetën çu shbot atje. Sa so, sheni që është zi për aspektin fetor migrimi pe Kosovës në perëndim, a është më lehtë atje se këtu a pse po pse po ndodh kjo kjo migrim? Jan 2 3 2 çështje që ti para shtrove gjatë pyetjes së para, për shembull ne po ballavaçohemi me një mentalitet të politikë bërjes, e cila e cila e cili mentalitet por shembull lufton i lufton vlerat të, me cila të cilat është rrit. Por shembull, të diskutohet sot shamia në shkolla në Kosovë të shqiptarët është thjesht thjesht një një në në temë banale për faktin se shamia nuk është e panjohur për popullin tonë. Madje edhe ata që janë kundër shamisë, nëse ti pak e i lumton jetën e tyre të, të, të përditshme, ato janë rritë në pranë të nanës që kanë bërë shami. Por thjesht këtu është një një dorë, një dorë e tretë, e cila e cila dëshiron që për mes akteve politike, me sfidu popullin dhe me sfidu vrirat e popullit. Në mërë të asoj se ne përshkubin e Evrope ku e diqka. Pra kjo është thjesht një gabim fatal që e ban, që e ban individ të politikës dhe që kanë mund të me thonë fuqi vendimarse në, për, në përgjësionet të, të Kosovës. Unë kësha pas shëf që kjo temë kur mësë më diskutu ma, sepse ne jemi bitë të këti vendit, ne jemi rrit për shkakun në pranë të nonës me shami dhe Islami për neve ka qenë ka qenë burim i jetës, kuptimin e organizimit të jetës shoqërisë kështu më radhë dhe për neve Islami nuk është i panjohur. Dhe këtë çështje pra do ta kenë parasysh politikanë që bëjnë gabim fatal nëse acarojnë këtë acarojnë situatën, sepse fundi fundit shamia nuk do bën as më të mëshme, as më as më as më pak të vadishëm me Thjesht është një e drejtë elementare, nuk është nuk është uniform fetar, është obligim fetar, është dhe me thonë pjese e, e moralit fetar dhe thjeshtë askuj së du të më interesu kjo qështje se a më banë shami në kokë, a së banë shami në kokë, por du të më interesu regullat tjera të shkodhës, që më dhe dukimi, arsimimi e shumë rrallë. Pra, kjo qështje du të më marë fun njërë për gjithë sepse thjeshtë po e ngulfat lirin e, e, e rinis, dhe, dhe, është një argument shtes për ta, për ta demoralizu, jo për të migru, sepse askuj prej, prej, prej pre bjev dhe bjev e tonë nuk do të të për shkak të presionin ndaj fesë sepse ne me të vëdishëm për, për emisionin që, për që kemi. Ne nuk negocuim me vrjera fajtare, s'kemi negocuas me komunizmin, e asë mes me të sotin nuk negocuim. Pra ne thjesht duham të gjem një, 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 një rrug mesatare të ndërtimit të shtetit dhe të lirisë sh, një shprejes. Por jo që ne të nështrohemi ndaj njerëzve të cilët thjesht kanë alibi ndaj vlerave oh. fetare dhe por interesat e politike që sulmojnë. A lejon Islami migrimin në çet formë? Është dosh dosh të janë shumë faktorë të cilët ndikojnë në në ndikojnë domethën në emigrim apo për emigrimin e, e të rinjeve. Në Kosov ka faktorë që janë domethën shumë të rëndësishëm. Në ne është është domethën ë mungesa e mungesa e planit kombëtar shtetror për ja siguru të siguruar ndërmrin të rinjut. Kjo është domethën mungesa pavësia e leadershipit Kosovës por të ofru argumente se e ardhmja është më e mirë se sa e sotshmja. Dhe me një farfur me ata në aspekti politik, ë ja ka shkput, ja ka shkput ose ja ka mbyt shpresat për për të ardhmën e rinie. Dhe kjo rini nuk gjen pasaj argument se me prit të ardhmën me shpresë është më e mirë se sa e sotshmja. Pra një është aspekti i ndërtimit të shtetit dhe këtë përgjësi e kanë e kanë domethënë leadershipi politik, të cilët e kanë e kanë përsipër fati e kanë përsipër dhe në detyren që me, me i dhanë me i dhanë motiv rinizë dhe, me, me bindë rininë më argumente se ardhëmja është e mirë këtu. Kjo është një për argumente. Argument dytë, për shemë, ne, ne për, për, për përbalëmi dytë, ne për përbalëmi me një mashineri të Evropës e cila, e cila është kogja fuqishme për faktin, për faktin se ka mënsi me josh, me josh rininë jashtë Evropës. Për shembull, e dini me statistika se sot Evropa është në gati në, në moshën e tretë. Popullata e Evropës po shkon ka mosha e tretë. Dhe or, janë shtetet të fuqishme në kuptimin e organizimit të të sistemit shtetëror. Dhe aty në vit po i vijnë potencial njerëzor. Aty nuk kanë hyrën parë. Aty në vijnë potencial njerëzor. Dhe këtë potencial njerëzor ku e gjejnë? përveç se tek popujt e, e Ballkanit e në veçanditë shqiptar, sepse ne prim në Ballkan, në Evropë dhe deri atje në Amerik, që kemi moshën mesatare domethën me thonë, më të rre në në ndoshta në, në planet. Dhe ata e kanë target rinin ton. E joshin përmes domethën me kuj diçka përmes punës, përmes avancimit atje e kështu me radhë. Dhe rinia jon në, në, normal për shemb, ai ai krahason mes e, e krahason jetën atje dhe jetën këtu. Për shembull, thotë nëse unë jam intelektual i fushave shkencore për shembull, jam doktor dhe mu shtet jam afro një, një pak për një mjera, për shemë. ndërkohë që atje në Zvicër, për shemë, paka një doktore në vjetore a rinë dhe mu shqivën 200 mjera. Dhe më dalimit 12 mjera me 200 mjera shumë i madhë. Dhe natyrisht, kë, thotu në du me zhvillu jetën atje, edhe du me dhonë kontributit në shkinc, dhe e gjej vetën aty. Dhe është i mirë sa orë të ata fjolla. e mësë anën tjetër që ne kemi bërsh i vendi, dhe ne duhet për shamëll që të të sakrifikojmë në mënyrë më të mirë të që ta ndërtojmë shtetin tonë, të bëjmë sabër, të bëjmë durim, mi po këtë durim që të që e bëjmë, të bëjmë me mençuri, të durojmë të gjithë, edhe politikanët bëjnë durim. Çka çka nuk kupton të bëjmë durim, por çka nuk mund është ti me rrit standardin e një politikani dhe një një me ul standardin i shkencëtarit ose një doktorin, doktor, një profesor, një mësues, një, mësusi, një Sepse ai ai pastaj thot mirë, ky çka standardi i lartë jetës, kush është kë? pse ky të me kanë për shkak të superlativ e unë me këtë kët bagazh shkencor me kanë i till. Pra e krijon një një dëshpërim fatal dhe pastaj njëri patyshim, dyshim se ka mundësi edhe me praktikë vendin dhe me shku, domethënë me shërbëj vendin e tjera. Un po thamë ndëruar dhe kjo është era tretë që potencoj këtu. Që shpesh emigrimi në aspektin fetar është çështje që nuk e rian feja. Sepse ka të bëjë me motivin do të thonë motivet apo argumentet e migrimit janë ato të cilat e, e determinojnë fetfan. A bën apo nuk bën me migru. Janë argumentet që i ndërton emigruesi për shembull. Në këtë rast, nëse i referohemi për shembull Kosovës, unë mendoj se nuk është e nevojshme dhe nuk ka mundësi me ta lejuar askush do të thonë emigrimin. Për faktin se ti po shkon po shkon me një botë të panjohur, thjesht po e braktis vendin ten, po pakson numrin anëtarëve të, të familjes dhe numrin anëtarëve të të shtetit, dhe me një farë formë ti nip ato ose, ose mesat e tua më nuk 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 mendon me rrit në këtë vend, në këtë frymë kështu më radh. Tash ta kanë faj ata është çështje e tyre, sepse kur flasin për këtë temë shpesh herë unë i kërkoj falje dhe xhamatit sepse mendoj që po hyn hak, se ndoshta dikush emigron për çështjen për çështje thjesht arsyeshme. Për shembull, ka apliku, ka apliku në punë dhe është studenti i dhëçës. 10 herë në punë aplikon dhe dhe hyn në punë studenti me gjashtë me njëfsi, natyrisht se ky mos ka kaja më. Dhe raste të tilla kemi çindra mia raste në Kosovë. Të cilët për shembull vinë dhe thonë, "O jo, na kemi provu me net këtu." E kemi i kemi marrë se vepë të shkaqet. Kemi dashur me kontribu, thotë po çeta ta një rast. Thotë un jam print për shemb i 2-3 fëmijëve, jam për shemb mjek ose student ose kam qenë student ose jam inxhinier i dhëçës, konkuroj për shemb në konkurs, çu 5-6 herë un nuk nuk vinë shpreja, vjen jofsi, vinë në shpreh aty vjen diku shtete me njoftsi vjen të bën çështje politike atëherë pse unë e humbi kohën për atë vit të shoh e më në shtëpi që si kanë kushte elementare atëherë pra çka kam jamë tani pra në këtë rast ndoshta do të, dhëtë, të me thonë, më më shëlsi më thon valla kemi anë çet gjendje ti tash rruga rruga jetës është e gjatë edhe e gjon gjej vetën ku dush po so, sa so, po do mundo pak tiç kjo pik sa so, ke po atje ka më shumë liri të të fesë duke pos parasysh që gjenerota 2 të se 3 asin miliohet thoi se në shumicën e rostet totalisht është ma, ma shumë liria atje e punësimit e shkollimit sesa këtë? Evropa, Evropa të cilën ne posynojmë në, rast, në këtë rast e fjallat e liria shprejes dhe liria fes këta politikanë tonë të cilët e kanë e kanë përdit gojnë plot e Evropë do më marr mësim se si se si artikulojnë vlerat e fesë në aspektin e, në aspektin e lirisë atje në në Evropë por shumë ku, ku ku gjen të shtet evropës për shemb që ndalohet ndalohet të vijohet shkolla për posha çamies. Edhe pse ata Evropa është domethënë dhë është është laike. Pretendohet në çarshe të tëra politike se është kristiere, por s'është kristiere. Domethënë Evropa Evropa nëse bëmo, nëse bëmo një statistikë, dalin që shumica e popullëve të Evropës s'kan lidhën me me kreshëzimin. Domethënë s'kan lidhën me as as ashë ashë praktikojnë asht ç çmire me atë çështë. Pra janë laik këtë këtë qështje. Mi po me gjithë atë e sistemin e ndërtum të shtetit, je papsir njerëzve, njerëzve, sepse feja është qështje, qështje substanciale e jetës. Pra ti s'mun është me nda njerën për fejes, vetëm si e ndal, ndal për jetës. E kjo është absurde. Pra njerëz këta tonë, të politikante tonë, të cërët, Si janë të kuptu këtë qështje, si kurse ka njëtë kryojtë për shtype që që dhe e provokojnë, për provokojnë situatën. Atere, nëse provokojnë situatën këtë qështje, pra, si do të jetë ardhmja kur ne shplasemi vendin tonë. Pra Evropa e ka zgjidhur këtë problem dhe ne nuk duam asgjë më shumë se sa se sa modeli, modeli i i i popujve të avancuar këtë çështje, që të hipot të hipot mundësia e praktikimit të fesë në mënyrë më të mirë mundshme dhe pse jo të hynë të hynë edhe edhe lënda mësim besimit në parashkolla. Sepse na ashtu kështu, dhe kë do ta kupton politika. Nuk ka, nuk ka besimtar musliman që nuk jamson fëmijëve vet të hoxha parimet e fesë. Pra edhe pse ato nuk e çojn fen në shkollë. Ne lum, ne e krym misionin tonë. Ne nuk kemi nuk kemi të kërku lëndën vetare për shkak me bë konkurrencë diçka atje. Jo për kundrazi, po për mes lëndës vetare, en, me, me tekste janë, për për mes, mes sektorit të etikës vetare, ne parandalojm shumë të këshia që shteti ka dështuar të parandalojmë. Por shem në në po shkollat tona ka moralitet. Në po shkollat tona po dorë droga. Në po shkollat tona ka therrje vrasje ku diçka. Pse kështu? Sepse shpirti ka nevojë për edukim dhe theja e atakon, e atakon domethënë atë thellësinë, si thellësinë shpirtërore të njeriu dhe ja mëson çka është morali, etika, sjellja ndaj mësuesit, ndaj prindit, ndaj shokut e kështu me radhë. Kush ti pos parasysh këtu çe i the? E, sot vrejmë se shumë besimtarë musliman janë pesimes, janë të mërzitur, se dhe mësë për tardhme, kërë menuin onën materiale, e, dhe ishtë të pytë, sot do të me kone ardhme preokupim, Ona materiale e kam fjallën, për besimtorin edhe ako ven mërzia në islam? Nuk ka, në islam nuk ka vend pesimizmi. Në islam ka vend, hap, ka hapsir për diskutu për të ardhëmën, për planifiku për të ardhëmën, por jo nga kënd vështrimi pesimizmit. Pra nuk di sa jam i qartë po, po. me, me da këtë gjithë. Po. Për shemblë, islami nga kam pësu që ne me planifiku të ardhëmën, me imaginu të ardhëmën, me punu për të ardhmë, për çfarë imagjinat që keni në kok, me shfinz, me shfrytëzu potencialin intelektual, fizik, familial, shoqëror, që ti më arrit ambicet më të lartë atë moshme të Por ju nga kënd vështrimi pesimizmit. Pra besimtar të cilët kanë një dozë të lartë të pesimizmit, ata duhet të reflektojnë qarshi vlerat e besimit që kanë në zemrën e vet. Pra thjesht të reflektojnë dhe ta pyesin se në deri ku kam rrit, për shembull, bindjen e Zotit në madhësinë e ta. Si është e mundur me besuar në Zot i cili ka në dorë fatin ton, të ardhmën, tash të kaluamën, tashmën. Dhe të ardhmën, dhe ne me dyshu për shumë, që e ardhmja nuk mund me qenë me mënisë E di kur ne mundemi përsëhem me me kanë pesimës, në rast se nuk e shfrytëzon potencialin ton. Në rast se po shem argumente jetës që kemi, ne i i shuajmë, i shuajmë ambisën e jetës, nuk punojmë, nuk gjallënojmë, nuk mësojmë, nuk studiojmë, nuk punojmë. Në këtë rast, pra, ne determinojmë, me lëfarfull, me të ardhma sepse thjesht na pasivë dhe ato të mira që jep Zoti na nuk i jo përdorim për të për ardhmen. Mi po në rast se ne e bëjmë të kundërtën, të domethënë punojmë, kemi ambicie të larta për jetë, e imagjinojmë jetën, e imagjinojmë vendin tonë, mund bëjmë ai bukurin botë. E imagjinojmë se mi mi ritmit e tot me sisteme, sisteme qkodhës, më më të shkollës domethënë të avancuara të botës. Me pa për shembull një perspektivë nëse punojmë për këtë çështje, atëherë është e mundshme të arrijmë të, të realizojmë ambicet. Po, në anën tjetër, që të jemi të njeriu ka etapa të ndryshme ku ku dëshpërimi është pjesë e përditshmërisë së tij. Që t'ja, që t'i themi qartë këtu këtë këtë çështje, sepse ne nuk jetojmë në xhanet, ne jetojmë në tokë. Ma dia sot dëshpërimi, depresioni, pesimizmi është prezent më shumë në shtetet e zhvilluara sesa në shtetet e varfra. Pse? Sepse njeriu ka me kaluar një apo disa etapa dhe me kuptuar nga njerëzit dhe materiali nuk punëral, sepse veç, sepse veç materiali nuk ka, nuk ka rol crucial kë, këtu këtë botë. Ti sheh unë po pas pasuni pasu të mëdhe, po më vjen i dëshpëruar për për faktin se njeriu është çështje dualiste, krijes dualiste, por bëhet pe shpirtin e ndjenjave dhe natyrisht ana fizike cila për varët për e cila varet pe ushqimit ashtu me radhë. Pra ka etapën apo në parcelat ka lënë njeriu dhe dëshmimi bëhet pjesë e përditshmërisë, por te besimtarës mund të zgjat ky, ky dëshpërim po shëm me dekada, me vite, me kujt diçka. Është dëshmim rasti, mund të zgjat, mund zgjat 2 2 muaj, 3 muaj, 1 vit, 2 vit, edhe normalizohet ama jo, shamë një dekadë me tu në në, në, në e e, pesimizmit, depresionit, angthit, frigës, se nda në talë më kutët përfëndodhëm. Ko e zotim atë e shumë? Vështë të arguë e e, pesimizmit dhe e sheshë që drita e besimit ko me reflektu dhe rrugët e jetës ka më qëllë. Hoqë dritë së të përshnje dhe vetën, ka lënë shumë kuë në Instagram, TikTok, edhe janë të varën pe imojët, do me thonë ledzimin e kanë lënë onash, mendimin e kanë lënë onësh, edhe dijen fetore po e morën për imazheve, kryesisht për video të shkurtra, shkëputje të ndryshme, e deshta më pyet sa so mundna me me mësuj Islamin, duke mos lexu, po vetë duke dëgju ligjërota që relativisht janë disa minutësh maksimumi 10 ose 15 minutësh, se këto platforma vetë nuk e lejojnë më shumë gjatësinë. Uh, para se të jap përgjigjen këtë çështje sa so mund ta mësojmë Islamin përmes uh, videove të shkurta për shembull, un doshta me me mi thonë dy tri fjalë në lidhje me atë se sot rrjetet sociale janë një prej argumenteve me cilat të cilat po armëria e, e individit, familjes së shërisë. Do në rrjetet sociale po sot janë një faktor shumë i rëndësishëm në krijimin e situatave kaotike te individët, te rinia po sigurisht, te familja e shoqëria. Dhe, dhe kës po e tham po e thon psikologët dhe sociologët, tu fillu pi Amerikën deri te Evropa. Pra nuk kemi të kuptuar, po tham populli unë i dashur këtu, se rjetet sociale, pa varë si shka ka më nana negative, thjesht janë të ndiku negativisht në, në, në dhëmin e mundësi së njeriut me kuptu jetën për ambetin e halë. Dhe pasaj, pasaj vjen të, të e thelu atë at krizën identitare, qoftë i riu jonë, qoftë familja, dhe vjen të me një situasë që ndoshtë asë i banë asë as mjeku, asë hoqë, asë të Dhe ku kemi fjallën këtu, Uh, dosht apo s'dosht të më thoni fjalë të Aristotelit. Po. Oh. Ai thot për shembull që emetimi është verbësi. E, e është është çështje e verbit. Po të ngjash me sikur me emitu, me emitu për shembull artistin skenë. Ai për për të kthyr për 12 ditë kat për shembull, aty i, i vizatuat në asfalt. Ai var ndërtesa me 3D edhe i dukose po kthen për 12 ditë kat në realitet e shtrit në në podium. Më rëmë me ti me pa, po, për shemë në televizor, artisin, të kësy, për do ti me titka, dhe kësy, për do me këtë të këtë, shkanë duhet. Për atë, për fundohë fatalisht. Edhe jetë, për shemë, të të rritë tonë, dhe të rejë tonë, dojnë me ndërtu, duke pa po imazhe të shkurtra në për, në për, në për, shemë, Facebooka, në për, në për Instagrama, të njerëzë të ndryshëm, pra kjo është një argument shtese, ajo, a, aji dhe ajo, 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 dhe ndalë mi tashtë e qështja tjetër. Ne imi së përvusën këtë kohë që dëshirojmë të bëmi të dishëm duke dëgjuar fjallët e njerëzve të sërëti plasoj në për, në për Facebook a interneta me, me minutajat të shkurtat. A, duke harru se për shumë për të orë dherit e një fjali e cila, ose dherit e një lëgjërim me me, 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 55 sekunda, a i që e thot, a i ka kalu në përdibat të ndryshme dhe ka thonat mendim. Dhe ka artikuluat mendim. E çka po do më bën për, bon, për shkakun e ose ti? Me marr me mendu se di është ajo? Ai e ka diën për vetes, ai thua se ka thonë, ai din ka kaluar në libra. Po çka din ti më shumë për atë fjalë? Do të thonë ai ai ke po ti atë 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 teori që më në aspektin ndryshëm, a është analizuar, studiu, ku mbështetja e librit për shkakun, çka ka diskutuar, çfarë thonë ose thonë? Pra kët kusht ta mundson, ta mundson libri. Pra nuk mund të bëhemi të dishëm ne duke vetëm i dëgjuar ligjëratat. Për këtë arsye të dashur, të dashur ju, që jeni prezant ata që na dëgjojnë. Ëh, uh, në Islam, në Islam, në Islam do më rekomandohet që disa libra domosdoshmërisht të lexohen. Jo të dëgjohen vllai pe neva xhallarve. Po ta një shumë më thjesht se për flet një njerëz që unë e flas publikisht. Për shembull, unë ku ti xhiroj në xhumë. E kam për pemar për shembull, kam opsione të ndryshme në tavolinë, libra të ndryshme. Edhe unë duhet të trajtoj një Ndoshta prej 10 argumenteve që janë në libër, Unë e zgjedh një prej tyre. Se mendoj që është më adekuat për pasën. Nën tjerë si tham ti. Ti dush më gjet vet ata, se nuk u mor, do ku mor dejtu me ndotu në në narrativ të të legjërimit. Edhe kjo ndodh kështu për shembull. Për këtë arsye në fe, në fe e kemi obligim që disa libra ti lexojm, ti lexojm domethën për ball prindve, për ball mësuesave, hoxhallarve, që ta kuptojmë stëmin në aspektin burimor. E pastaj teoritë artikulimi filozofik është më radhë, është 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 tjetër. Uh, Hujgj, në kuhën e kjetërsimit postmodernist, kanë ndryshuar edhe besimtorit. Shpesh në me ta vrejmë që e kanë këtë ndjenin e disfatizmit, e disfotis, të humbjes, që ka i kapru dirit e kja. Pas i shumë që edhe në gjami nuk shkojnë me knatësi, me, me, dëgjuni ligjerat, me takut dikan, me... po shkojnë vetësa me kry një obligem edhe me u këthy rutines ditës kështë. Kjo është një pikpytje e madhe në fe. Është një pikpytje e madhe në fe, për shkak të feja nuk po jep rolin, nuk po jep efektin në jetën e përditshme. Pra është një pyetje, një pyetje e cila don don një studim të thellë. E kjo pyetje vlen për shoqërit islame. Konkretisht për an, për ata që lidh falën, rinin tonë që vinë në xhami. E, e themi për shkak të feja dhe lidhshmëria jote me fen nuk e jep efektin e jetën tonë përditshme. Dhe a është kjo tim studimi me marrë personalitetin ndryshme, rini dhe me studiu, për shembull, pse feja s'ndikon, s'ndikon. Edhe kur hyn me studiu këtë çështje, atëre vim në përfundim se se ne sikurse e kemi fejen vetëm vetëm sipërfaqësisht. Ne nganjëherë praktikojmë fejen vetëm në, në të kuptimin, në të kuptimin e, fizik, por jo jo edhe ata shpirtëror. Për shembull, vim në xhami, e fal me xhomanën, për shembull, edhe është në është tema shumë rëndësishme që të vy në jetë, sepse flet me, me ajetë edhe adithë, dhe ne gjemë tri tonë për shumë të sërë dhe në kohë në gjumas, sa imam në fletë në mudbe, a është në telefon. Andë është të diskutu për një qështje e cila i vy në jetë, e në zjerë për asë i krizët të jelë qështë. është i shkëpot krejt për e të temës, fizikisht është në gjami, por shpirtërisht, mentalisht është dikun t Unë falna, i fali pesku namaz, po i kam të probleme dhe për të i situatën. Po së në të kalonë situatën, sepse feja është program, nuk është në kushtim. Dhe më feja është mision, feja është, është dije. Ty të mëson që shmës më, më ra në humnera. E jo për shumë të imja mbyllë bëllë dyrë të fejës në jetën e përdeqme, e kur të bja për shumë në humnera, me thonë vëllat ashtë që shumë në zjerë feja më pëse, pëse krize. Këtë do të me pëjtë fejën para se më ra aty. Me thonë, kam jam majtë këse qështje. E jo mas të Çdo pra të, të kemi numër të madh besimtarëve në Borxhamia, por do të kemi pa kualitet do të kemi pak kualitet, sepse këto të këshia që në rathuj neve në, Kosovë, që shka në dëpërtu keqa pra? Shëpënës jo gjëllarë ku dojmë në përgjamia me legjeru, që në bërë be, në për përshëmë, shofë më janë 2.000 vetë, 1.500 vetë, këtë janë i një. Edhe ti banë pytje vetë e thu, që shështë e mundshme e keqa me konë besin dojë. Kur ne kemi, ne kemi në gjami 2.000, persona, 2.000 familje, që ndoshta 2.000 familje bojnë komplet një, një, fshat, ose një pjesë, një E është e mundër pra narkomania, droga, prostitucioni, haraci, ryçfeti, therja, vrasja. Kënd pranesh. Kënd pranesh me pranishme, shoqëri që ti kin xhamia ti po jamë. Dhe vjen te kjo pyetje jamë se vall a jemi fals në në, në praktikën e Islamit apo jemi vetëm sa po shtyje faqe dhe feja nuk pelon rolin në jetën e përditshme të tonën. Hoxha, hojë kam bërë u diskutuar me me xhallorëve, po edhe figura të tjera që a, a lejon islami një interpretim të ri për diso qeshtje, që me posë në dështë ta kushtimisht ta quaj një mendim autokton shqiptar, pasi që, që problematika tona në Kosovë, janë të tjera prej problematika në dështë ta në Arabi, ose në Lunder, ose të posë parasju shtraditën, kulturën, e, e gjonat e përdeqme e cilat balafa që umi. So, so lejon islami një interpretim të ri për dështë qeshtje të të reja që janë ndryshme pe vendeve të tjera, pe shoqërive të tjera. Kjo është një temë shumë e gjanë, e cila diskutohet edhe tek intelektualët dhe dietarët, të cilët e njohin mirë fushën e qartë, e shariatit. Çka ne kupton fusha e shariatit? Që të jemi të qartë për shembull. Ë fillimisht Islami është fe universale. Dhe është mbi mbi do të thon aspektin kohor edhe mbi aspektin territorial. Dhe Islami është do të thon një një program fetar, program që Zoti ka e ka programuar për njeriu, që kom ju për shtat, njeriu, jo Islami njerit, po domethënë të njerëzore i përshtatë të programit të, të Zotit madhëshëm gjatë gjithë kohës pavarësisht domethënë rrugtimin e tij dhe rrethonat e tij. Kjo është parimorja. Dhe më rënë në kësaj, kemi segmente të ndryshme të fes, të shëriatit, të cilat ka, ka, ndikim aspektit tradicional. Dhe këtë qështje du të atajtu me gjithartë. Por shemë, ne edhim për burimeve të shëriatit, sepse shëriatit bazot dhe kuran në hadith, bazot në, në, në tradit, bazot në, në, në analogji dhe edhe, edhe, edhe dikun edhe një, një nën në, fusha tjera. Kërejt në për të fusha ka lodhë për me dhënë një fetfa e cila këtë bëjmë bërë thonat kohore. Dhe shpesh her tradita, lunë në rol të rëndësishëm. Po e a ja thamë një shemë më thjeshtë, që të kuptumi, a ka mundësi të, të interpretuot islamin si e kohën bashkohore në disa segmente po është e mundshme. Ma dhe është fush e cila duhet të artikulohet nga në gjodartë. Po shemë, hadithin që ka orë për për nga merit së në allalëve së në mësi shemë, po e marë për me kuptu ma letë ma osa për shka po flasë. Po shemë, për nga merit thot, nëse, nëse qeni, a, lëpin në tengjere, shembl, të për po shemë, fërtejera, po të i gana që i thonë. Thot, pastrone me dhej, pastrone shtatë herë, njënër për të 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 A ka mundësi me pas interpretim bashkëhor tash vend fjalës dhe detergjent? Por shemo që zbuluot, zbuluot në laboratore biokimike ose kimike, por shemo se filan produkti por shemo i zhduk edhe i orkt. Ai dhe i orkt, i e çani do të thon kur kur lëpin e tenxhere. Por shemo nat ku ston, ston kur lëpin çani e tenxhere. E ka thënë nga mesam ku në vet, po atë të lanë, lane, lane dhe me të me dhaj. Etash çohet pyetja shemo don ka ona negative e njerëzve thot po shanse është e mundë këto tema të trajtuar në fe. Harrojmë na që i takojmë një populli që kemi hang në për të nxjerrë që ndoshta kemi pas çan në bar. A do kjo nuk është marrë me thon. E tash pse duhet me lëmë dhe? Sepse dheu ka ka do të them produkte, ka do të them elemente të cilat me të cilat shkatron gjithçka. A ke pa po që gjithçka që është mbi dhe tretën dhe. Po shkak forcës që ka David trupin njeri ju të hinë dhe tretët. Bërlogjët që qesmi, i gjunan dhe i tre dhe u, se Zotin më dhërishme ka këju, e ka dizajnun këtë jetë, në këtë tokë, në këtë njërë, që të pastrohet gjithë shka që pita, por në dryshje, po të më skishen toka, glabruse, atërë që, që so mi vjetë është, është njërzimin tokë, të, tok, të shkë me hesë prej, prej bërlogjëm. Pra i lartësuari që e ka marë përsi për krimet tokë dhe qeve, e ka dizajnu jetën e njeriut, planetën në këtë njërë, dhe jetën e njeriut pra këtë, këtë, aspekt. Eta është, a ka mundësi të, të interpretuot kjo jetë, për shemë, kjo adit me donë, nuk ka nevoj me lame dhe, për shemë, po për me të të Dhe këtu djetarët bashkore në donë dy grupe, disa kanë thonë po, disa kanë thonë për sunet e lame me dhe, në respektim të fjallët për amirit, por kanë thonë e lame për, sunet e për ndryshe, po ndryshe detergjentët e vojnë e luin rrugën e vet dhe e zhdukin për shkak ato bakterë apo mikrobe që ka, që ka domethënë jashtë të qenit. Dolmi tash fusha tjera. Ka mundësi për shembull që ta në aspektin tradicional të artikulojmë Islamin ndryshe pe pe vendeve të tjera. Sepse që të të qartë, Islami nuk ka armë ndruar ëmbrat njerëzve. As mja jam ndru pikpamet për jetën. As mja jam ndru territoret njerëzve. të janë çështjet politike që bën por Islami nuk e ka këtë mision. Nuk e ka këtë mision. Për shembull, ala për kanin Islam kanë një mendje të tëmna me të tëta territore. Për shembull, Egjipti është kanë Egjipt edhe para orës Islamit. Pra, eta është aspekti i jetës, a ka mundsi në aspektin tradicional të kemi në muslimanë të Ballkanit për shembull, të kemi dallime me muslimanë për shembull atje në Amerikë, që janë që janë autoktonë në Amerik. Kemi është e mundshme. Injeti Islam në Leonin e Jotadil sepse nuk i prekmi parimet. Nuk i prekmi parimet, do të thonë të Islamit. Pemar për marr për shembull, organizimi organizimi i martesa për shembull, traditën tonë dhe traditëve tjera. Është nëna soza e Islamit, por na kemi një procedurë tjetër, atë kanë një tjetër atje. A janë nëna Islamit për shembull? Pra është e mund shumë syvjen, të interpretuar shumë i është e mund Dhe kjo e një furë, për këtë arsyën, ku në tonë bashkore, na kemi për shemë dhe ofër mbi nimi të jetuojmë na, të cilat të çështje nuk janë diskutute dietar të, të mëhershëm dhe nuk kanë çënë të njohura në librat e mëhershme. Pra çështja artikulojmë të mendime duke u bazuar në Kur'anin e Hadith. Baza është me rëndësi, pastaj ndikon aspekti tradicional, analogjia e fakteve, për shembull, dhe rrethona të cilat jetojmë na dhe i po domethën se të faja ose artikulohet mendimi i Islamit dhe ne ecim ismi janë jetën e bote mbrana parametrave të të Islamit. Hoxhë, po du me dollë të dhe aktuale, ke një levizje e rejnë dhe qanë që në gjollë shumë debat për braktisin e fejsi slome, duke o thirë në shqiptarizën prej disa aktivist dhe atë. Qyshë e peket levizje? Uh, nga kënd vështrimi i, i, i lirisë shpreje, se cili ka të drejtë të thirët në ata që mendon që është e komirë në aspektin të mundë e lirisë e shprejes në aspektin konstitutues të Kosovës, për shembull, në aspektin ligjore është më radh. Ne po jetojmë në një kohë bashkëhore, po jetojmë në një shtet që supozohet të jetë demokratik. Dhe njëri ka të drejtë të shprehë. Kjo po është një fushot për për çorje. Do të thonë, në aspektin po flasë lirisë shprehjes. Pse kam çka të them në aspektet e tjera. Në aspektin e lirisë shprehjes janë çështje e lirë aty ne. Njerëzit mund mund të dalin të diskutojnë të ku diçka. Në në aspektin përmbajtësor përmbajtësor është fjala. Kjo është thjesht një një këngë e vjetër me aktorë të ri. Është një propagandë me cilën me cilën ja jemi e, e, e është kontaminu shoqëria jo vetëm tash, por edhe të kaluarën. Edhe para shpallën së se, se Shqipëria shtet. Pra teoritë të tilla kanë ekzistuar të shqiptarët kod gjatë. Kjo fal prodha e famshme unë duj gjithçka shqiptar e na kshamë në nën kryqin. Po kryqësojnë nuk janë shqiptarëve. Pra, çka çka do me thonë të thonte me këtë çështje? Unë e duaj gjithçka shqiptare, shembull, ha? Në realitet na kshëm në kryqi. Kryqi ku na është? Pranoj në shqiptarve. Nëse unë më thon, ka linç atje ku ka një ke por shaum në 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 lindet mesme. Pra, kjo thjesht është një, të, një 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 prall me cilën me të cilën ushqehen grupe të limituara të shoqërisë. Dhe shfaqen pas here kur ti komandon dikush. Dhe në kohën më të vështirë të mëshme, që Kosova do me më përfundu në epilog të gjatë të problemeve me Serbinë dhe natyrisht e konteseve të hapura ndërkombëtare, për, për shkak të shumë çështjeve që na lidhen me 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 ligjin ndërkombëtar, në situata të tilla kur të tjerë të tjerë presin për neve diçka tjetër aktivizohen aktivizon individ që mbrap aty është dikush tjetër. Sian këta ata që e bojn, është diku tjetër mbrap që nuk ja do të mirën popullit. Aq më keq për shembull, më në një kohë të shkurtër uh, del në pas se kanë lidhje të drejtë për drejta edhe me çarqe anti anti shqiptare dhe me çarqe serbe. Edhe çka është më e keqja thotë, unë do ta luftoj islamin, islamin edhe ortodoksizmin. Në prallë çuditshme. Gjysma e Shqipërisë që janë katolikë janë ortodoks. Po. Kan po lufton tip këtë çështje pra. Në shqiptar. Do meneve, bo me neve po me po fjalë. Ti eki po është grek atje që vëllai çkishën ortodoksen ortodoksë në Shqipëri. Me origjinë greke. Dhe ai ti konverton për ditë, domethënë shqiptar, dhe i çon frymën, frymën domon slavo, slavo greke, frymën greke, dhe dhe mënyrë automatike pra i shërben edhe kampit, kampit e, rus në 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 Evropë fjala. Tash ky me këtë çështje, po ky mendon se është ofur në kohën në kohën e gurt atje, dhe njerëz nuk kanë informacione për këtë çështje, edhe më e keqja e përdor kombin, dhe të krijoj poshtypja se fati i kombit është në e tij. Dhe kjo është, më kjo është e pafalshme. Po, le të del kush don, po i fëje, kur don e del. Është çështje e lirë tina. Por jo, nëmër mërë në mërë të një kauze të rrejshme, të ja takon mlerat tona këmëtare dhe vetare, dhe të cilët mesën e kësë qëshërije, si kurse është, është, është fati i këti ket, i ket, i ket, i vendi në dorën e ti. Pra thjesht është një turp i madhë, më e keqë është që të armën do të regjizon historia, në pjesë në dy terapeutë sa sa ishin, çuçi çuçi e, e kuptova në përmes për njerëzve, kanë qenë pjesëtar të ushtrisë në dorë të Kosovës. Unë e shpesh i bëj pyetje vetë çfarë ndodh me neve. Çfarë çfarë ka ndodhur me neve? Vlerat më sublime të shtetit, që na duhet më transferu këto vlerë, këto vlera breza vetëri, na dalin na dalin për shkak të njerëzve vler, që i degradojnë, i degradojnë të vlera, i degradojnë deri në në në, patulpsi dhe pasaj ne marrim argumente me diskutuna për për heroizmin, për patriotizmin, për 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 vlera shumë rrallë. Pra kjo është një prallë dhe din, e vjetër që din xhamati i ul, me cilën kemi ka bashkëtu popullin ynë edhe para para shpallës së pavarësisë së, së Shqipërisë, është është sponsoruar prej çarçeve pe kishës katoliko centrike dhe është pe kishës ortodokse thjesht për qëllime krejtësisht krejtësisht jo jo të mira për popullin tonë. Ne e kemi zgjidhur kështu të Islamit e fesë moti si popull, i kemi tri, domethënë, e kemi Islamin dhe krishterizmin, i takojmë mazhronca kësaj feje, me këtë fe që na mëtu, që na më mbrojtë këtë territor, që na më ndërtu këtë shtet. Dhe nëse me asgjë, me asgjë kombëtare dhe vetare nuk negociojmë, në edhe nëse këtë bota ku na neve. Kush po dalm me një çështje tjetër aktuale, që është globale, gjendja në Gaza. Qysh e keni po gjendin atje dhe so, cilë është forma që mund me ndihmu muslimanet, si dhe muslimanet që janë në përbut, si rosti i Kosovës? Masë pari, duke unisë të nga aspektin njërzor, na duhet të, solid, të solidarizohemi me viktimat e pafajshme të cilat, të cilat dhe me thonë pëndodhe në, në Gaza. Dhe nuk kanë do dhe njerë në historinë bashkohore që, që përshamë dhe dikush në emër të vlerave demokratike të, të, të bërbandon të bërbandon spitale, me me fëmijë e fu, e, e domethënë shkolla kështu me radhë. Dhe kjo po në kuën bashkëore. Me mbështetjen e kësaj bote demokratike në Tuzë, e cila nuk pas ka asgjë demokratike për veç interesit ekonomik dhe gjeostrategjik. Por neve jeta e njeriu është shumë e shtrenjtë. Dhe ne bëjmë apel që të ndalen të ndalen sulmet e dyanshme. Sepse sepse njeriu ka vlerë dhe nuk ka, nuk nuk kemi në kohën ku ne mund të mund të shfarrohemi në tjetrin është bota shumë e gjallë kkomunitetë gjithë të gjinë në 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 një metodë tjetër. Pra, për këtë çështje që po ndodhet në Palestinë, koha koha do të ta marr në përgjësi Izraelin dhe gjithë ata të cilët janë mbrapa Izraelit në drejtim të të viktimave të të Palestinës. Ne jemi këtu në Kosovë dhe i kemi alatë ton, patyshim, por shumë dha latën me të cilën ndërtojmë shtetin dhe rrugtojmë politikisht me Amerikën por kjo nuk do të thotë se ne mund të pajtohemi gjithçka që që na vjen prej saj. E sidomos kur është pyetje në argument që po shifet sa të, të fjala. Pra ne ruajmë miçin, po jo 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 çdo herë mund të themi se kemi mirë kur kur reagojmë këtë çështje. Historikisht dihet që Palestina është e palestinezëve. Ai është tokë e shenjtë aty. Dhe aty kanë kanë hise besimtarë. Aty janë aty është ai trekonshi i, i, i tri feve me që kështu do të mos është oh. aktualitet dhe të tri fetë të gëzojnë ne ta gëzojmë domthonë të, të, të drejtën e vet, por jo duke shfarosur dhe duke dobu njerëz, dhe duke kriju për shkak të territorit artificiale. E si të, si të ndihmojmë, na ne skem çu ndihmojmë ndryshe. Por vetë se, por vetë bota bota e, islame, popujt musliman të kfillen politikisht, sepse muslimanët kanë potencial të madh me ndikuar këtë çështje, edhe me rregullu shumë çështjet botës. Vetëm ne të ne të vetë politikisht, e sa i përket aspekt ekonomik ne nuk mund të ngjallmi viktimat sepse ai që vdes nuk ngjallot po po ndryshe sa so ka potencial bota islame çat territorin që tashmë shkatru ka mundësi në na dy vite me vao Dubai po shkakt potencialet ekonomike që kemi në muslimat pra ti ndihmojmë në aspektin edhe financiar në aspektin domethën e ndërtimit shtëpive të ndalet lufta dhe pastaj ti ndihmojmë sepse un kam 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 studiu jashtë dhe më ka rarë rasti me taku dhe mund ka çudit fakti ku kanë paqë gjatë luftës në Kosovë, populli palestinez ka mbledhë fund të për Kosovën. Tjetërsa në shë politika i ka i ka i ka i ka në dorë mediat dhe e frenojnë të vërtetën. Po ndyshë po ndyshë sot komunikimi është dhe jashtë media me botën domethënë lidhet me botën. Pra ata thjesht janë të manipuluar politikisht dhe nuk janë nuk janë anti shqiptar, nuk janë anti kosovë fjala, por neve ne e kanë dhënë rrethonë ndryshme dhe tash bota e me ka e ka e ka e ka në tavolinë fatin e tëre të janë më të më të sigurt, më të vendosur dhe të ushtrojnë presionin e tyre që të ndalë lufta dhe pastaj të të ndihmojnë në mënyra të ndryshme. Për shkak të kohës, po duhem të bëj edhe dy pyetje pasi jemi drejt përfundimit, i përmendë mediat për krizën në lindjen e mesme, janë akuzuar mediat shumë se po raportojnë një anshëm e çu keni poi çu she keni poi pse besoj se e keni lexuar si mediat vendore ashtu edhe ndërkombëtare a ka pas raportim drejt ja, të them të drejtën unë nuk jam ekspert që më vlerësu për shembull se si funksionojnë mediat, por këto shkrime edhe këtë kritik po e shoh edhe në botën perëndimore. Te populli perëndimor vjala, të cilët të cilët reagojnë se mediat nuk nuk po nuk po transmetojnë uh, situatën, do të thonë reale çfarë është në çfarë në në në, në atje. Dhe kanë kritika do të thonë mediat edhe pi populli vetë të mon perëndimor. Dhe kjo po duket, po shifet për shembull. Po shifet sepse po të shkon në media dhe ta shef ta ta publikon për shkak se si bërbandohet spitali me njerëz me fëmijë, atëre bota do të shpëton një pipë me tjetër për Izraelin dhe për luftën e Izraelit. Por ky fakt i mshifet botës edhe pasaj politika e lund e lundon në vet. Edhe në mes të dhënat Kosovës, shifet që është ndikim ndikim për tjetër kujt na fjala që që të ta anon ka ka e pa drejtën këtë rast, sepse ne jemi funi funi si shtet, ne kemi miqësi me Izraelin, por në këtë rast, nëse na në pyetet aspekti njerëzor, a, a, a Izraeli pra është, është gabim i cili ban, ban krijon domosdhun të tillë ndaj një popullate ndaj ndaj të mive. Dhe po ti dje e poshtë në në mediat arabe shemb i bën ja i, i, i kanë ndërpresë shemb komunikim rrymën dhe niko si del thotë evokon ev, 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 evokon evokon në spital nëse do të bërmandoj në spital. Çka është kjo? A nuk është domthon krim kjo, a nuk është krim kundër njerëzimit? Në a nuk është domethën diçka që që s'do të më ndodhën ku on çitojmë na? sepse ka mundësi të ndërtohet në tëra mënyra ë dialogi, bisedime shumë rrallë. Pra media tona janë në në shërbim të politikës, mega megapolitikave kur on pyetë politika ndërkombëtare sepse në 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 aspektin e mbrojtjes të Kosovës mediatorë janë janë ato që janë afër afër ngjarjes e plasojnë nëpër media do të populli informohet me ku është më rad, mi po kur në pyetje diçka jashtë Kosovës, edhe në vërtetë që do t'u tregohet, natyrisht mediat këtu janë janë pengë e megapolitikave të të mëdha botërore. E pyetja në fund të hoj e patëm kryesisht temë rinin edhe në praktikën e naja me ta e këmë vrejtë që rinja shpesha në kohë që nuk po mujna me garu me tjertë për shkak që shumë fështirë me një farforme nëse gudzej me, me qujtë me halal, kështu me, me, me me tjertë që lën shilla edhe mesazhi juaj për për ta. Ne jemi ne ne si shoqëri jemi në tranzicion dhe shpesh herë disbalancohen kriteret edhe në edhe në ekonomi edhe në arsim edhe në shkencë këtu më radh. Ne po jetojmë pranë një kohë të vështirë sepse janë prish kriteret, kriteret normale të të bërit biznes për shembull, të konkurrencës së lirë për shembull, të arritjes së qëllimeve tona përmes tregtisë punës këtu më Në jemi aktual sepse jetojmë këtë në këtë vend dhe ishi shumë i me gjanët, për shemb. Sot e ka vështir për shemb në një ri me me arrit ambicet nëse është korrekt edhe në në biznes. Por shkak se është, është kontaminu, është kontaminu shoqëria. Për shemb gënjeshtra, mashtrimi, falsifikimi mos mos në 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 kontratë shumë radhë. Pra e ka vështira i çfarë publi me halal, me arrit ambicet. Mi po ne duhet me bë me bë sabër edhe pa ndrejtim. Edhe do me pas me pas bindje se nuk mund ta ndryshojmë situatën nëse ne bëmi si ata. Nuk mund ta ndryshojmë situatën nëse bëmi si ata. por ne duhet të bashkëpunojmë mes veti, bizneset korrekte që janë për shembull, që do na lodhi, ta mot ta ta një tjetrin, ta mbështesim një tjetrin. Edhe të hapin shembull të mirë se edhe edhe pa rrejtë, edhe pa marrë shfet, edhe pa e vjedh hakun e ujit më në shumë më i pasur. Edhe pa ngaqën e punëtorit. Edhe duke i ndajë mbes, për shembull njerit ose ose sa që, që e blen produktin e edhe në këtë mënyrë mund të shmo pasuroj sepse këto funi funi janë ligje fundamentale. Të tjerat janë ato që janë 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 mbi mbi normalën. Pra është një situatë jo e lehtë, por duhet me bësh hapur sepse është e mundur që të të arrijë qëllimin. Ju që falenderoj shumë që i i pranishëm. Uroj të keni shëndet e krejtë mirat. Faleminderit edhe edhe juve për ftesën. Unë mendoj që thjesht apo shëndeti edhe një audiencën, duke dëshruar çdo të mirë në jetë dhe në botën tjetër. Faleminderit.